gjendet i vdekur në dhomën e hotelit kreu i PS-s. Ish-kryeministri Sali Berisha ka denoncuar një rast të paprecedent, ku thuhet se prokuroria dhe policia po mbajnë të fshehtë hetimet për vdekjen e kryetarit të Partisë Socialiste në një sinë administrative listë në mat. Sipas qytetarit, Abdullah Cuka është gjetur i vdekur në dhomën e një hoteli, ndërkohë që ende nuk dihen shkaqet e kësaj vdekje. Statusi i plot. Kryetari i partisë gjendet i vdekur në hotel. Mister shkaku i vdekjes. Ja dhe mesazhi qytetarit digital. I nderuar doktor Berisha, para pak ditësh rreth mesditës është gjetur i vdekur në Udo në ish hotel Turizëm Mat, kreu i Partisë Socialiste njësi administrative, lis dhe një herazi pagator i pensioneve në këtë njësi pran postës mat. Thuhet se po hetohet nga prokuroria, por asgjë nuk është bërë publike se çfarë ka ndodhur. Gjithashtu thuhet se Abdullah Cuka, personi në fjalë, ka prenotuar 2 orë dhomën në këtë hotel me një partnere që mbetet anonim. Edhe para 3-4 muajsh, kreu i PS-s, Shlli, njësi administrative Macukull, goditi me armë zjarri punonjësit e shërbimeve Bashkia Mat, kur po punonin, duke ngrënë drek dhe kanë mbetur të vdekur 3 prej tyre, ku katastrofa do të ishte akoma edhe më e madhe po të mos kishte ndërhyrë kryeplaku i fshatit. Doktor, ja pra kush janë krerët socialist në Mat, pasi edhe vetë kreu dhe koordinatori tyre, Amalaj nuk është as më pak dhe as më shumë i tillë. Faleminderit për mirë kuptimin, mund të investigoni, por për arsye sigurie mund të ruani anonimatin e identitetit tim. Jo për frikë, por ashtu është konteksti. Të fala e të mira.